Thjesht mund ta dalloni edhe nga pamjet live. Dy zjarfik se kanë mbritur pran kulla dhe binjake, ku kanë marrë një njoftim për një zjarr në katin e 13 pran kulla dhe binjake në bulevardin Dëshmorë dhe Komit. Si pas informacioneve nga zjarfikset, bëhet fjalë se ka rënë një zjarr në një prej zyrave të katit të 13 në panelin elektrik. Deri më tani raportohet se nuk ka dëme në njerëz, por vetëm dëme materiale. Ka tym në shkallët e brendshme të kullave binjake, por edhe në ashensor, çka e bën të papërdorshme aktualisht ashensorin, por edhe ambientet e brendshme policia ka këshilluar që të mos kalojë njerëj për shkak të pranisë së madhe të tymit. Ka ndodhur në kullon një zjarri, ku zjarri ka rënë në katin e 13 dhe ka patur sasi të mëdha tymi, duke bërë që gjithë personat të cilët kanë qenë në korridor edhe në pjesët e jashtme të dalin me shpejtësi. Puna nuk është paralizuar, pasi aktualisht vetëm ashensori nuk punon, ndërkohë që shkallët e brendshme merren përdore nga ana e zjarfikësve, të cilët siç e thashë kanë vënë në kontroll zjarrin, nuk ka më rrezik për hapje, por tashmë pritet vetëm që të largohet tymi. Ende nuk dihet se çfarë cili ka qenë shkaku i sakt i këtij zjarri, por nga informacionet dhe kontaktet që pata me zjarfikset, më thanë se bëhet fjalë për djegin tek paneli elektrik. Aty ka filluar vatra e zjarrit dhe më pas është përhapur në të gjithë kullën, në të gjithë zyrën e kullës së parë këtu në Tiranë. Avokati Max Haxhia nuk e di mende nëse ka qenë në ambientet e brendshme të zyrës, por kanë qenë qytetarë të cilët kanë parë tymin në ambientet e brendshme të kullës dhe kanë lajmëruar më pas policinë. Ne tentuam fillimisht edhe të futeshim brenda kullës nëpërmjet ashensorit për të shkuar tek zyra, por sasia e madhe e tymit e bën të pamundur futjen, ndërkohë që oficerët e policisë nuk lejojnë aktualisht persona të tjerë të afrohen për shkak derisa të largohet tymi, pasi ka rrezik asfiksimi. Ndërkohë që nuk e di nëse arrini të dalloni edhe rreth e tymit në ambientet e brendshme të kullës së parë. Me mos kota. Është kati i 13, unë po afrohem edhe në ashensorin që përdoret nga ana e bizneseve këtu, ku duket re e madhe tymi thuajse në të gjithë ambientet e brendshme, edhe ashensori dallohet tymi ku është futur. Zjarfisi tan se zjarri ka rënë në panelin elektrik, ndërkohë që ende nuk dihet shkaku i tij. Deri më tani bëhet me dije se nuk ka persona të lënduar, por janë vetëm dëme materiale. Ndërsa policia edhe neve na këshilluan që do të dalim në ambientet e jashtme për shkak të rrezikut të nga asfiksimi, për shkak se ka një sasi të madhe tymi në ambientet e brendshme të kullës së parë, ndërkohë që dy zjarfikset, oficerët zjarfikset kanë dalë edhe ata nga ambientet e zyrës që është djegur dhe tashmë janë ekspertët të cilët do të përcaktojnë shkakun e zjarrit, ndërkohë që nuk ka më rrezik për hapje, por vetëm duhet të pastrohen ambientet nga tymi. Zjarri është shuar, tash më pritet vetëm që tymi i cili ndodhet në ambientin e brendshëm të largohet, ndoshta duhen disa orë, thanë zjarfikësit për këtë gjë, prandaj këshillojnë qytetarët që të mos përdorin ashensorin e kullës së parë.